Gjatë sheri me Sëruçit dhe deputetit të LSI-s, Tauland Balla bën veprimin e papritur, më pëlqen grinta juaj. Nga sala e kuvendit, Tauland Balla me humor i është drejtuar deputetit para folës, Ralf Gjonit, duke i thënë se i pëlqen grinta që kanë deputetët e rinj. Më pëlqen grinta e deputetëve të opozitës dhe shpresoj që kjo të jetë modeli i ri opozitës funksionale që po kujtoi që në 18 muaj të deputetëve të vjetër nuk patë mundësi të ndiqnim qoftë dhe një interpelancë të vetme.